Ju përshëndes të nderuar teleshikues të televizionit Skam, do të jemi së bashku në hapësirën e intervistës. Data një shkurt shënoi përfundimin e fazës së parë të aksionit për vetrregullimin të ashtu quajtur nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë dhe që shënon nisjen e fazës së dytë të aksionit apo të ashtu quajtur reforme ujit. Për të diskutuar mbi ecurinë e këtyre ditëve të para të themi të aksionit, por edhe mbi pritshmëritë e reformës në sektorin e ujit, kam të ftuar në studio zonjën Lindita Sotiri, është këshilltare e Ministrit të Infrastrukturës dhe Energjisë. Zonja Sotiri, faleminderit që jeni me mua në studio. Përshëndetje, faleminderit juve për mundësinë për t'ju bërë thirrje qytetarëve, sepse në një shkurt ka përfunduar afati vetë deklarimit për bizneset, ndërkohë që siç jeni në dieni dhe ju, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë bëri një shtyrje të afatit për vetë deklarimin për qytetarët, i cili përfundon në datën 28 shkurt. Për dy arsye kryesore. Arsye e parë ishte për shkak të kërkesës që vinte vetë nga bashkitë, për shkak të fluksit të madh të qytetarëve që shkonin pranë sporteleve ku do duhet të bënin deklarimin si për lidhjet e palishme, ashtu edhe për pagesën e detyrimeve të parapambeturave, si dhe për pajisjen me ujmatca dhe me kontrata të reja. Dhe arsyeja tjetër ishte pikërisht sekuencimi i aksionit. Pra që në fillim të fillonim nga vetja, siç dhe filluam me deklarimin e punonjësve dhe në punësve të administratës në nivel qendror, gjithashtu ju bë kërkesë bashkive përkatëse, duke qenë dhe funksioni veti për të bërë të njëjtën gjë me në punësit e tyre për institucionet shtetërore pavarësisht nivelit qendror apo nivelit lokal të cilët atyre ju përkasin, dhe tani fokusi gjatë pas një shkurtit e në vazhdim do të jetë tek bizneset. Më pas nga 1 marsi fokusi do të zhvendoset edhe tek qytetarët. Do të kemi mundësi të flasim për të gjitha fazat që pasojnë nisjen e reformës së ujit. Fillimisht dëshiroj t'ju pyes, meqense se ju e përmendet atë pjesën e administratës, si rezultoi situata nga deklarimet nga punonjësit e administratës, qoftë në nivel qendror, po ashtu dhe në atë lokal. Të dhënat janë duke u përpunuar në mënyrë finale nga shoqëritë e ujësillës kanalizimeve, sepse sigurisht duhet kuptuar dhe fluksi, sepse i njëjti staf është duke punuar në terren për të identifikuar bizneset që kanë lidhje të paligjshme, në të njëjtën kohë është duke ju ofruar shërbimi qytetarëve dhe në të njëjtën kohë përpunohen edhe të dhënat që janë raportuar nga qeverisja qendrore dhe nga qeverisja lokale. Të dhënat paraprake tregojnë që përgjithsisht në punësit e administratës në nivel qendror janë të rregullt, për shkak edhe të kulturës së pagesës që është përgjithsisht tek qytetarët. Ka disa institucione të cilat ne do t'i referojmë pas përpunimit të dhënave, të cilat edhe ato vetë, edhe bashkitë të caktuara nuk kanë kontrata me shoqëritë e ujësillës kanalizimeve apo nuk kanë paguar detyrimet në mënyrë të rregullt, pra kanë detyrimet prapambetura. Ndërkohë që për sa i përket pjesës së bizneseve është duke vazhduar aksioni në terren. Në mënyrë të përditshme ne marrim raporte nga shoqëritë e ujësillës kanalizimeve, gjej rastin që t'ju bëj thirrje tashmë qytetarëve që të paraqiten deri në datën 28 shkurt pranë shoqërive të ujësillës kanalizimeve, por edhe për bizneset, për ato që kanë detyrimet prapambetura, të vijojnë të shkojnë të lidhin kontratat për detyrimet e prapambetura. Cilat janë të dhënat nga ditët e para të aksionit në terren? A janë gjetur subjekte në shkelje, me lidhje të paligjshme? Çfarë masash janë marrë ndaj tyre? Në terren, në bashkitë kryesore janë identifikuar subjekte biznesi që kanë lidhje të paligjshme, janë bërë procedimet dhe kallëzimet përkatëse pranë jurisdiksionit në cilën i përket bashkia. Ne shpresojmë shumë që e njëjta gjë mos të ndodhi me qytetarët, pra kjo faza e deklarimit të shfrytëzohet që mos jemi para rasteve të tilla, pasi edhe periudha deri në një shkurt që u la për vetë deklarim ishte pikërisht kjo, që ne nuk synojmë le të themi ndjekjen penale të subjektëve apo të abonentëve, po pa diskutim synojmë formalizimin e sektorit dhe vendosjen e ligjshmërisë në sektor. Në bashkitë e mëdha, në Tiranë, në Shkodër, në Durrës kanë filluar procedimet e para penale, ndërkohë që nga ana tjetër përbohet kontrolli në tërësi i bizneseve. Ne kemi paraqitur pranë shoqërive të ujësillës kanalizimeve listat përkatëse të bizneseve të ndarë sipas kategorive të tyre dhe do të shkohet der më der për të bërë verifikimin për të gjitha aspektet që parashikon aksioni. Pikërisht këtu doja të ndalesha, si bëhet përzgjedhja e bizneseve që janë objekt kontrolli? Kemi të themi një përzgjedhje në bazë risku apo do të ketë një kontroll të përgjithshëm të gjitha subjekteve në gjithë vendin?
Orientimi, sepse pa diskutim është funksioni vetë i bashkisë, por orientimi që vjen nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, e cila ka atashuar edhe stafe përkatëse, gjithashtu është kërkuar dhe prefektëve që t'jenë në krye të këtij aksioni, është që të shkohet tek bizneset e mëdha, më pas te bizneset e vogla që janë subjekt të VSH-je, bizneset e vogla që më pas nuk janë subjekt të VSH-je, janë paraqitur listat pranë shoqërive të ujësjelljes kanalizimeve dhe një fakt që shumë i rëndësishëm për tu përmendur është se nga lista e tatimeve për subjektet e deklaruara si biznese, na rezulton, kur bëjmë kryqëzimin e dhënave me bizneset që i kanë kontrata me shoqëritë e ujësjelljes kanalizimeve, që gati gjysma e tyre nuk figurojnë që të kenë kontrata si biznese, ose mund mos kenë kontrata fare me shoqëritë e ujësjelljes kanalizimeve. Kjo në një prizëm na bën edhe të ndihemi optimist, për arsye se tregon që ka shumë vend për të rregulluar situata në teren, për të zgjeruar baza e klientëve, për të forcuar financiarisht shoqëritë që më pas të kenë të mundur që edhe buxheti i shtetit, por dhe me buxhetet e tyre të bëjnë investime në mënyrë që të arrijmë atë që është qëllimi i final, se gjithë ky aksion dhe reforma në vetvete, qëllimi final ka ofrimin e një shërbimi sa më cilësor dhe sigurisht zgjatjen e kozgjatjes së furnizimit me ujë për qytetarët. Për të folur pak për fazën paraprake, atë që u konsiderua si faza e vetë rregullimit, sa është numri i përgjithshëm i vetë deklarimeve të bëra qoftë nga qytetarët, por edhe nga bizneset? A i kemi të dhënat? I kemi të dhënat. Kontratat të reja deri në fund të janarit janë rreth 11.000 të paraqitura dhe të lidhura me shoqëritë e ujësjelljes kanalizimeve. Kemi 34.000 ujmaca të vendosur. Kemi rreth 11.200 akt marrëveshje të lidhura për detyrimet e prapambetura dhe si kemi 4.500 vetë deklarime për lidhjet e palishme. Pra 4.500 abonent potencial, të cilët janë formalizuar dhe janë legalizuar dhe janë thirrur dhe janë përgjigjur thirrjes ministrisë dhe të bashkive për të reflektuar edhe për të rregulluar situatën e tyre. Situata është optimiste, pari aksioni synon të përmirësoj situatën, po dhe të krijoj frymën që më pas të kalojmë tek reforma, sepse aksioni në vetvete është një element shumë i rëndësishëm, por nuk është e gjithë reforma. Reforma sigurisht fokusohet në mekanizma që do duhen ngritur në mënyrë që mos të gjendemi përpara kësaj situate edhe një herë, sepse sigurisht aksioni do ketë fazën e vet, më pas do duhet që sistemi të funksionojë në mënyrë që mos të gjendemi para kësaj situate. Sa është parashikuar që të zgjas kjo fazë aksioni? Dhe kur pritet të kalojmë në atë fazën më të rëndësishme, të themi, kur të kemi një sektor më të rregulluar dhe më pas të flitet për investime dhe për rritje të financimit për sektorin? Po punohet paralelisht, pra aksioni nuk është se dëmton në vetvete apo çfazon reformën, pra edhe elementet e reformës vazhdojnë të ecin, për shembull përmendim edhe vendimin e Këshillit të Ministrave që u miratua për mbështetjen e shtresave në nevojë, pra sigurimin nga ana e fondeve të qeverisjes, pavarësisht nëse kjo është lokale apo qendrore, të vendosjes matësit, lidhjes kontratës, edhe të minimumit jetik që do t'ju sigurohet këtyre qytetarëve. Nga ana tjetër, në ditët në vijim, Agjencia Kombëtare e Ujësjelljes Kanalizimeve do të lidhi kontratat e performancës me secilën prej shoqërive të ujësjelljes kanalizimeve në mënyrë që të matet performanca e tyre në fund të vitit dhe më pas, nëse këto shoqëri kanë treguar se performojnë, nëse këto bashki kanë treguar se performojnë, do të mbështeten me investime dhe do të mbështeten me incentiva të tjera. Në të kundërt, pa diskutim që nuk do të mbështeten si fazë e parë, dhe nga ana tjetër do t'ju kërkohet bashkive të mbulojnë detyrimet e shoqërive të ujësjelljes kanalizimeve dhe nëse situata tregon përsëri që nuk është dot e rikuperueshme, do të kalohet në masa të tjera. Nga ana tjetër ne jemi duke shqyrtuar mundësinë edhe të agregimit të shoqërive të ujësjelljes kanalizimeve, sepse ka raste të qyteteve të vogla dhe të bashkive të vogla që sa do mirë ato të performojnë, nuk i mbulojnë dot kostot e tyre. Dhe pa diskutim që do të ishin vetë kryetarët e bashkive të parët që do të ishin të interesuar të bashkëpunonin me njëri tjetrin dhe të krijonin një shoqëri rajonale e cila bën sens ekonomik më të madh dhe jep mundësinë qytetarëve që t'i ofrohet një shërbim më i mirë. A nuk është kjo në kundërshtim me reformën administrative territoriale e cila në vijim të saj miratoi edhe një vendim të Këshillit të Ministrave që parashikonte një shoqëri ujësjelljes kanalizime, një bashki? Në fakt, VKM-ja në fjalë, numër 63, e cila parashikonte një shoqëri, një bashki, lë hapësirën dhe në një nga dispozitat e saj parashikon pikërisht incentivimin e shoqërive të cilat që kanë një plan për të bashkuar.
Për shumë arsye. Arsyeja e parë është që llogarisni në qytetet vogla është e pamundur që të ketë staf cilësor për të dhënë shërbimin, sepse nuk bëhet fjalë vetëm për staf, le të themi, hidraulikësh apo teknikësh, duhet që secila prej atyre shoqërive të ketë një staf menaxhues shumë të mirë. Nga ana tjetër, ka një numër të kufizuar lidhjesh, që do të thotë sa do të mblidhen të ardhurat dhe argëtimet, gjithmonë kostoja do të jetë më e madhe dhe tregohet fare qartë që këto shoqëri, sado mirë të performojnë, mund të jenë të pamundura të mbulojnë kostot e tyre. Decentralizimi nuk cënohet nga agregimi, përkundrazi, kemi rritje të ekonomisë shkallës, por unë do doja ta ktheja fokusin tek aksioni, tek kjo fazë shumë e rëndësishme e parë. Pra, për t'u bërë edhe një herë thirrje qytetarëve që të shfrytëzojnë hapësirën deri në 28 shkurt për të mos u ndodhur para rasteve ku do të jemi të detyruar të bëjmë kallëzimet përkatëse për lidhjet e paligjshme. Është shumë e rëndësishme që të theksohet që kallëzimi ndaj subjekteve që kapen në shkelje bëhet vetëm për lidhjet e paligjshme, ndërkohë që për detyrimet e prapambetura ato kanë dy opsione, ose të shkojnë të paraqiten vetë dhe të lidhin kontratat për pagesën e detyrimeve të prapambetura, ose më pas shoqëritë e ujësisë kanalizimeve do duhet të bashkëpunojnë me shoqëritë përmarimore në mënyrë që këto kontrata me debit të kthehen në tituj ekzekutiv. Duke qenë se jemi tek detyrimet e prapambetura, ka patur një thirrje nga ministri Damian Gjiknuri në lidhje me ujësjellësit dhe miratimin e skemave lehtësuese. Si paraqitet situata, sepse ujësjellës të rëndësishëm i aplikojnë tashmë këto skema lehtësuese, çka ndihmon në një farë mënyrë të gjitha ato familje, por edhe biznese që kanë akumuluar prej vitesh detyrime. A e kanë të gjithë ujësjellësit këtë mundësi? A e ofrojnë të gjithë këtë mundësi? E ofrojnë edhe në raste të caktuara kur kryesisht abonent familjar tregojnë që kanë pamundësi pagese edhe me kushtet e kontratës tip, negociohet dhe bihet dakord për kushte që janë të përballueshme, sidomos për abonentët familjarë. Në këtë sens ju bëjmë thirrje qytetarëve që të shkojnë sepse aplikohen skema lehtësuese nga ujësjellësat, nga të gjithë ujësjellësat dhe kryesisht nga ujësjellësat e mëdhenj, të cilët kanë edhe lirshmërinë, duke qenë se akumulojnë më shumë të ardhura, kanë lirshmërinë për të ofruar këto skema lehtësuese më shumë. Edhe fakti që kemi diku tek 11.200 kontrata të lidhura për detyrimet e prapambetura tregon që ka një reflektim nga qytetarët. Nga ana tjetër kemi edhe kërkesa të tjera që janë aplikuar tashmë dhe janë duke u përpunuar dhe duket sikur situata do të shkojë, është optimiste dhe do të shkojë drejt përmirësimit. A është marrë në konsiderat falja e këtyre detyrimeve të prapambetura? Mund të ishte një opsion? Nuk është marrë në konsiderat, me gjithë analizën e avantazheve dhe disavantazheve që i është bërë secilës prej zgjedhjeve për shumë arsye. Pari njëherë këto janë shoqëri aksionere dhe si të tilla do duhet funksionojnë si shoqëri të cilat duhet mbledhin detyrimet e tyre. E dyta, edhe në raste të tjera që është bërë falja, edhe për sa i përket sektorit ujësisë kanalizimeve dhe në sektor të tjerë, është treguar që gjithmonë jemi rikthyer të njëjtit cikël. Por janë marrë masat, siç e tham, që për detyrimet e prapambetura të bëhen skema lehtësuese, pra që qytetarët të paguajnë një principal minimal dhe pastaj një tarifë të përballueshme për ta. Kuptohet që uji nuk është vetëm mall konsumi, është një drejtë dhe një detyrim e qeverisjes për t'ia ofruar këtë të drejtë qytetarëve. Ne jemi munduar të marrim të gjitha masat që shtresat në nevojë, që është kategoria më vulnerabël, të mos preken nga ky aksion dhe nga kjo reformë. Për gjithë ne të tjerët që nuk jemi pjesë e këtyre kategorive, do duhet që të reflektojmë edhe të kemi atë qasje që kemi për çdo mall tjetër që konsumojmë. Pra, sa konsumojmë, do duhet ta paguajmë. Në fakt, reforma në sektorin e ujit nuk e ka zanafillën në datën 6 nëntor kur u bë lançimi i aksionit nga kryeministri Rama. Ajo është iniciuar shumë më herët, në vitin 2016, pikërisht me VKM që ne përmendëm më sipër. Praktikisht në të dy raportet e entit rregullator të ujit, qoftë ati 2016 por edhe 2017, vëre se kjo reformë nuk ka patur ecuritë e nevojshme dhe nuk ka
reflektuar ndryshime apo përmirësime në sektorin e ujit të pijshëm. Përse pikërisht kjo reformë e nisur në formën e aksionit tani do të jetë më e suksesshme se kjo e 2 viteve të mëparshme? Në fakt reformat janë procese, nuk janë ngjarje dhe duke qenë edhe për arsyet që përmendët ju që reflektimi i bashkive nuk kishte ai i duhuri, pra në VKM që përmendni ju do duhet që në fund të vitit 2016 ato të kishin marrë në zotërim gjithë zonën e jurisdiksionit, pra edhe fshatrat që kanë qenë të administruara më përpara nga komunat, lindi nevoja e aksionit. Ndërkohë që reforma është duke vijuar dhe siç e përmendën ka element që do duhet të zhvillohen edhe në kuadrin e këtij viti dhe në kuadrin e 4 vjeçarit, sepse të reformosh një sektor i cili është jashtë ose ka qenë jashtë është pak të themi jashtë situatës optimale, ka qenë jo në shinat e duhura, kuptohet që do duhet që të integrohen shumë element njëherësh, ka sfida më të mëdha se sa reforma në sektorin e energjisë, sepse është funksioni decentralizuar, është i funksioni veti i kryetarëve, i bashkive dhe i kryetarëve të bashkisë që kanë rolin kryesor për t'i dhënë ritëm si aksionit ashtu dhe reformës dhe do duhet dhe është duke u bërë një koordinim i të gjithë aktorëve të sektorit. Përsa i përket raporteve të endit regulator, duket sikur disa prej treguesve kanë një le të themi jo një përmirësim, por janë përkeqësuar. Kjo vjen për arsye sepse tashmë është duke u zgjeruar zona e jurisdiksionit, pra të dhënat që administroheshin në 2015 bënin fjalë vetëm për bashkitë kryesore dhe jo për komunat në të cilat ofrohej shërbimi. Tani duke u administruar dhe këto dhëna kuptohet që treguesët vinë duke rënë sepse situata në komuna apo në fshatra të caktuara është shumë e keqe se ajo që ishte në bashkitë kryesore që administroheshin të dhënat më parë. Megjithatë, një tregues që është interesant që tregon që aksioni është duke dhënë frytet e veta është ulja e humbjeve, sepse ç'a ndodh ndërprerja e lidhjeve të palishme apo zgjerimi i bazës së klientëve sjell që nga ato 3 litrat e famshëm që përmendim gjithmonë që prodhohen, një prej tyre faturohet, fillon që të kemi një përmirësim të kësaj situate, që do të thotë lidhjet e palishme bëjnë të mundur që uji që prodhohet të shkojë tek të gjithë ne dhe të rritet si cilësia ashtu dhe kozgjatja e furnizimit me ujë. Sigurisht për të ulur humbjet në rrjete është e nevojshme edhe investimi në këto rrjete dhe normalisht që pesha e bashkëfinancimit të themi nga qeveria qendrore është e rëndësishme për situatën për ujësjellësat dhe situatën financiare që ato paraqesin. Kur duhet të tregojnë këto ujësjellës, këto shoqëri që kanë treguar rezultate pozitive dhe më pas të marrin edhe vëmendjen e qeverisë qendrore? Në fakt keni shumë të drejtë, humbjet edhe në studime të bëra për të gjitha vendet që janë në zhvillim, po dhe vendet e zhvilluara për të parë, le të themi, strukturën se si kategorizohen humbjet, janë humbje teknike që vijnë për shkak të sistemit i cili mund të jetë i amortizuar dhe humbje menaxheriale. E kthyer në situatën tonë, gjysma e humbjeve, pra vlerësohet që jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë vendet që ka shifra të larta humbjesh, pra siç e kemi ne 67%, gjysma e tyre vijnë për shkaqe menaxheriale. E kthyer në terma monetar për ta kuptuar dhe qytetarët për çfarë jemi duke folur, 67% të humbjeve përbëjnë 80 milion euro, sikur 40 milion euro të rekuperoheshin, pra gjysma e tyre që vijnë për shkaqe keq menaxhimi që varet nga faktori njëri. Kjo shifër 40 milion euro është pothuajse e njëjta me atë që ne investojmë si qeverisje qendrore në vit në sistem. Pra llogarisni sikur të kishim një ulje të humbjeve drastike ose progresive, do të kishim shoqëri të shëndosha, të cilat do të kishin dhe ato mundësi të kthenin dhe të bënin investime në sektor. Qeverisja qendrore i ka vijuar investimet, ajo që ka ndryshuar tani është pikërisht qasja që tham. Në fund të vitit 2018 do të vlerësohet performanca e shoqërive të ujësjellës kanalizimeve me kritere të qarta për secilën prej tyre, sipas fashës që i përket, sepse nuk pretendohet që shoqëri të cilat nuk kanë potenciale të bëjnë një përmirësim brenda vitit nga këtu, por sipas fashës që u përket, nëse ato tregojnë se performojnë, do të mbështeten me investime. Nëse tregojnë që nuk janë të afta apo nuk kanë dëshirën për të performuar, kuptohet që edhe investimi do të jetë një investim
jo rentabël dhe për këtë arsye nuk do të bëhet. Pa diskutim që ne nuk do t'i lëmë qytetarët, sepse investimet nuk bëhen vetëm për shoqëritë e ujësisë kanalizimit, mbi të gjitha bëhen për t'ju dhënë shërbimin qytetarëve. Nëse këto shoqëri do t'rregojnë se nuk performojnë, është duke u menduar dhe një strategji tjetër për të marrë administrimin e tyre nga qeverisja qendrore në mënyrë që qytetarëve t'u jepet shërbimi, sepse për ta është pak e rëndësishme nëse ky shërbim ofrohet nga bashkia apo nga një institucion tjetër, ndjeshmëria e tyre me të drejtë është që të kenë shërbimin edhe të kenë një shërbim cilësor dhe të kenë kozgjatje më të gjatë të furnizimit me ujë. Inkurajon në thonjza reforma në sektorin e ujit të pishëm rritjen e tarifave, duke qenë se edhe enti regulatori ujit propozon rritje të tarifave me qëllim përmirësimin e situatës financiare të shoqërive të ujësjellës kanalizime? Në fakt, në një studim të bërë për Shqipërinë, për të gjithë shoqëritë e ujësjellës kanalizimeve dhe për gjithë territorin e Shqipërisë, rezulton që çmimi dhe sikur të dyfishojë do të ishte i përballueshëm nga edhe 10% i shtresës më të varfër të shoqëritë. Politikat e vendosjes së çmimeve janë politika që ndiqen spari vetë nga shoqëritë e ujësjellës kanalizimeve, të cilat bëjnë një përllogaritje të kostos edhe të shërbimit që ofrojmë. Ajo që ne kemi bërë thirrje dhe nxisim nëpërmjet politikë bërjes tonë është që çmimet mos rriten duke pasur nivele humbjesh të mëdha. Pra rritja e çmimit mos të mbulojë papërgjegjshmërinë e shoqërive të ujësisë kanalizimeve. Politika që kemi bërë në mënyrë që edhe nëse do të ndodhi kjo rritje çmimesh mos të impaktojë shtresat në nevojë, pra qytetarët, është që mbulojmë 20 litër për frym në ditë, që është minimumi jetik i nevojshëm për shtresat në nevojë, pra kjo fash do të përballohet nga qeverisja qendrore dhe pastaj sigurisht që enti regulator i ujit është përgjegjësi kryesor për të mbrojtur konsumatorin, pra për të bërë një analizë të propozimit që vjen nga bashkia përkatëse për të rritur apo jo çmimin. Ajo që është paraqitur në raportin e endit regulator është pikërisht që ajo që quhet në termin teknik përballueshmëria, pra affordability rate, që kemi një përballueshmëri që bën të mundur potencialisht rritjen e çmimit, por sigurisht nuk është kjo direktiva kryesore. Ajo, siç e tham, do të vlerësohet rast pas rasti, pari duke mshuar që shoqëritë të ulin humbjet, pra të mos mbulohet me çmimin papërgjegjshmëria dhe keq menaxhimi i shoqërive të ujësisë kanalizimeve. Si ka qenë bashkëpunimi deri tanishëm i pushtetit vendor i bashkive, duke qenë se kjo është një reformë që kryhet në bashkëpunim me këtë pushtet? Situata përgjithsisht është pozitive, janë për të përgëzuar gjithë kryetarët e bashkive, pavarësisht forcave politike që ato përfaqësojnë. Kemi kontaktet drejt për drejta me të gjithë. Është relativisht sfiduese fakti që do duhet të jetë një koordinim i shumë aktorëve, pra i bashkive, i shoqërive të ujësisë kanalizimeve, nga ana tjetër edhe Agjencisë Kombëtare të Ujësisë Kanalizimeve, e Ministrisë Transportit, Ministrisë Infrastrukturës edhe Energjisë, por ajo që është për të përgëzuar është edhe reagimi që kanë këto bashki dhe sidomos stafet e shoqërive të ujësisë kanalizimeve për të ofruar një shërbim ndaj qytetarëve larg burokracirave, ndërkohë që vazhdojnë të punojnë me orare të zgjatura në mënyrë që qytetarëve t'ju ofrohet ky shërbim edhe brenda kësaj fashe orare kohe të shtrirë. Pra duket sikur situata është drejt përmirësimit, pra edhe bashkëpunimit. Duke qenë se jemi në minutat e fundit të intervistës, cilat janë ato objektivat e vendosura nga dikasteri që ju përfaqësoni dhe kur pritet që të kemi rezultatet e para? Objektivat tona janë që në fund të këtij viti të mos kemi më lidhje të paligjshme, të jenë të pajisur të gjithë abonentët me maca, nga ana tjetër të jenë të pajisura edhe të gjithë shoqëritë e ujësisë kanalizimeve me maca në prodhim, sepse për fat keq situata, edhe pse kemi burime të pafund me ujë, ne nuk dimë se sa prodhojmë dhe nuk dimë se sa shesim. Dhe formalizimi i sektorit në mënyrë që të jemi të sigurt pastaj që dhe po bëjmë politika mbështetur mbi dhënat sakta dhe të besueshme, do duhet që si hap i parë të pajisemi me maca si në prodhim, ashtu edhe maca konsumi për qytetarët. Nga ana tjetër, lidhja e kontratave të performancës me indikator që synojnë uljen e humbjeve dhe përmirësimin e situatës financiare të shoqërisë, uljen e kostove të energjisë,
të punonjësve të tyre, sepse i kemi të fryra në mënyrë të pajustifikueshme, janë objektiva që janë vendosur deri në fund të 2018-s dhe që do të maten në fund të vitit. Po në drejtim të shtimit të orëve të furnizimit me ujë? Të gjitha këto impaktojnë shtimin e furnizimit me ujë, sepse çfarë ndodh, siç e shpjegova edhe më parë, edhe faleminderit që më dhat mundësinë për ta shpjeguar përsëri, është që në momentin që lidhjet e paligjshme shkëputen nga rrjeti, ç'do thotë kjo, është ujë që vjen më shumë në sasi për gjithë ne që jemi abonent të rregullt. Nga ana tjetër, shëndoshja financiare e shoqërisë dhe investimet që bëhen nga qeverisja qendrore bëjnë të mundur që të bëhen investimet që të sigurojnë në mënyrë sa më të shpejtë pikërisht këtë furnizimin 24 orë me ujë të qytetarëve, por këto janë procese. Kështu që në fund të vitit ne jemi të bindur që edhe kozgjatja e furnizimit me ujë do të rritet. Zonja Sotiri, ju falenderoj që ishit në studio. Ju falenderit juve. Ju falenderoj dhe ju të nderuar teleshikues që na ndoqët, ndërkohë që ju le takim të hënën e ardhshme.